Mbroma shikues të nderuar në revistën televizive, ndër të tjera do të ndiqni gjyqtarja Arnisa Akëlliçi e ka shkruar vet letrën ku kërcënoi me jetë bashkë me fëmijët. Zbulimi është bërë nga prokuria e Tiranës që tashmë ka marrë gjyqtaren të pandehur. Sipas organit të akuzës, gjyqtarja e ka bërë këtë gest për të përfituar para që nuk i takonin. Nga sala e gjyqi, Safej Gjici u kërkoi falje familjarëve të tij dhe qytetarëve të Kuksit për ngjarjen erotike. Por ish kryebashkiaku fajsoi Abedin Oruçin si orkestrues të videos, që sipas tij organizua pasi ai nuk e lejoi Oruçin që të ndërtonte në mënyrë të paligjshme. Rikonstruktohet sala orkestrës së Radio-Televizionit Publik Shqiptar, por duke ruajtur formën unikale të dikurshme. Nga sot në këtë salë mund të zhvillojë një mori aktivitetesh muzikore dhe deri te koncertet live. Bilanci i aksidenteve javën e shkuar ishte shumë i rëndë. Në spital u paraqitën 40 persona të lënduar, nga cilët 5 janë në gjendje të rëndë për jetën dhe 10 prej tyre do të mbeten invalid. Politikani serb Nikola Sadulović ta gjat një interviste ekskluzive për Radio-Televizionin Publik Shqiptar se me Vučić nuk do të ketë kur paqe me shqiptarve dhe serve. Nikola Sadulović ta se ndihet ende i rrezikuar pas vizitës që bëri në Varezat në Kosovë. Për këto dhe zhvillime të tjera më njëherë pas siklës. Mirë se vini në revistën televizive, unë jam Bruna Qeva dhe bashkë do të njemi me disa nga zhvillimet kryesore të ditës. Prokuria e Tiranës njoftoi sot se ka marrë të pandehur gjyqtaren e Tiranës Arnisa Akëlliçi për veprat penale, kallëzim të rrem dhe falsifikim të dokumentave. Gjyqtarja denoncoi disa javë më parë se ishte kërcënuar dhe u mor në mbrojtje të menjëhershme, por pas hetimeve rezultoi se kjo ishte një ngjarje ndërtuar mbi gënjeshtrën. Arnisa Akëlliçi, gjyqtare e Tiranës, u morë pandehur nga Prokuroria e Kryeqytetit. Prokuroria sqaron se në datën 20 janar në komisariatin e policisë numër 3 në Tiranë, u paraqitë gjyqtari Arnisa Akëlliçi, e cila pretendoi se kishte marrë një letër kërcënuese duke aluduar se kërcënuesi ishte një njeri nga radhët e drejtësisë. Këshilli lart gjyqësor dhe policia i siguruan mbrojtje gjyqtares dhe familjes së saj, ndërsa prokuroria hetoi në mënyrë të shpejtë, duke marrë pamje filmike në gjykat, duke pyetur edhe persona që mund të kishin ndjeni për lëvizjet e gjyqtares ditën kur pretendon se është kërcënuar. Ndër provat që ka hetuar prokuroria gjatë kësaj kohe ka qenë dhe marrja e modeleve të lira dhe eksperimentale të shkrimit, dhe në përfundim është arritur në konkluzionin se letra kërcënuese objekt hetimi është shkruar nga vetë gjyqtari Arnisa Akëlliçi, që kishte pretenduar se ishte kërcënuar nga një letër që kishte ardhur në zyrën e saj. Nga ana e prokurorisë është çmuar se ka prova që krijojnë dyshim të arsyeshëm për t'i ngarkuar kësaj shtetasi veprën penale të kallëzimit të rrem, duke proceduar me marrjen e saj si të pandehur për këtë vepër penale. Prokuroria bën të ditur se kjo gjyqtare ka paraqitur pranë Këshillit të Lartë Gjyqësor të dhëna me përmbajtje të rreme, me qëllim marrjen e përfitimeve të cilat nuk i takojnë. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Këshillit të Lartë Gjyqësor që vendosi pezullimin e gjyqtares nga detyra. Safej Gjici foli në seancën e ditës sotme, ku tha se Kurthi është ngritur nga ish-kreu i qarkut, ndërsa theksoi se nuk ka pasur asnjë projekt në bashki për rehabilitimin e qenve ndacak. Ish-krye bashkiaku kërkoi publikisht falje familjarëve dhe zgjedhësve të tij. Më tej, gjykata më herët është marrë vendimi dhe për Safej Gjici me 3 vite burg, ndërsa për Alma Kaçin me 1 vit burg. Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar është tërhequr për marrjen e vendimit nëse do të dënojë ish-kryebashkiakun e Kuksit Safej Gjici për akuzat e ngritura pas video skandalit të regjistruar në zyrën e tij me një vajzë, e cila e filmoi teksa kryenin marrëdhënie intime. Safej Gjici, akuzuar për korrupsion pasiv, ishte në seancë, ku palambroi se dha konkluzionet përfundimtare lidhur me çështjen. Safej Gjici tha se video skandali ishte kurthi ngritur nga kundështari i tij politik Abedin Oruçi, ish-kreu i Këshillit të Qarkut. Kam vetëm përgjegjësi morale, i kërkoj ndjes familjes time dhe qytetarëve të Kuksit. Kurthin ma ngriti kundërshtari Abedin Oruçi.
Përplasja ime me Oruçin ka nisur që në vitin 2019. Konflikti mes nesh ka qenë i hapur dhe ai e pagoi Almën në shenjë akmarrje pse unë nuk e lash të zaptonte pronat e bashkisë dhe të ndërtonte në mënyrë të palishme. Kush më ka dhënë substancë narkotike? Alma K me bashkëpunëtorin e saj. Pse në fakt nuk e jeton prokuroria? Pse Alma pasi bëri videon ja dha Abedin Oruçit? Pse nuk është hetuar ky fakt, ndërkohë që unë jetohem prej 6 muajsh? A thua se kam krijuar organizatë terroriste? Ku është premtimi që i kam bërë unë Almës? Për projektin se nga telefoni im nuk doli asgjë, ndërkohë që ajo kishte komunikuar me Oruçin. Unë i thash, shko tek zvendësi, por ajo as aty nuk e dorëzoi. Në buxhetin e 2023-shit ne nuk kishim të parashikuar fond për qend. Ata më sulmuan pse nuk i lejova të ndërtojnë paleje dhe të përvetësojnë tokën. Seancën e kaluar, prokuroria e posaçme dha pretendencën, ku kërkoi dënimin e gjicit me 4 vjet e 6 muaj burgim. Më 21 shkurt spa ka thirrur Fatmir Mediun të dëshmoj në gjyqin e Gërdecit. Ish ministri i mbrojtjes është marrë i pandehur për shpërdorim detyre në dosjen e tragjedisë. Një tjetër dëshmitare që spake konsideron të rëndësishme, por që nuk është gjetur në adresat e kërkuara, është edhe ish sekretarja ministrit Aldo Bunçi. Vjoj me të tjera zhvillime, Kryeministri Edi Rama është takuar me Kryeministrin e Luksemburgut Luc Frieden. Kryeministri Edi Rama vlersoi angazhimin homologut të tij për mbështetjen që i ka dhënë Shqipërisë, kryesisht në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Shefi i qeverisë shqiptare tha se në këtë takim u dakordsua zbatimi marrëveshjes heqjes së tatimit të dy fisht pas daljes së Shqipërisë nga lista gri. Gjithashtu, mes dy homologëve u diskutuar për rritjen e mëtejshme të numrit të turistëve të Luksemburgut në Shqipëri. Në seancën e ditës së njëjtë do të mungoj 23 deputetë të opozitës, ata janë përjashtuar nga punimet e kuvendit, pasi kanë pamundësuar zhvillimin normal të seancave. Kuvendi mbledhet në seancën plenare të së njëjtës me mungesën e 23 deputetëve të opozitës të përjashtuar nga sekretariati i etikës. Gazmend Bardhi u përjashtua për 20 ditë, ndërsa deputetët Flamur Noka, Bledion Albati dhe Aslando Gjani 10 ditë. Masa ndetyrë u morën pasi sipas kërkesës së deputetëve të mazhorancës bërë etikës, ata thyen rregulloren e kuvendit duke kryer aktet mosbindjes civile. Kjo masë shtohet edhe përjashtimit të 19 deputetëve, mbledhjen e sekretariatit të etikës së 29 janarit. 18 deputetë u dënuan për 10 ditë, ndërsa 20 ditë Ervin Saliani. Me ndryshimet e Lorës të kuvendit miratuar nga mazhoranca deputetët për aktet e mosbindjes civile mund të ndëshkohen deri në 60 ditë. 45 deputetë opozitës e ankimuan këtë vendim në gjykatën kushtetuese. Gjykata ka vendosur ta marrë në shqyrtim ankimimin e opozitarëve, të cilët paraqiten si argument se rregulloria e re është antikushtetuese. Gjykata kushtetuese njofton se për shkak të natyrës së kësaj çështje, shqyrtimi i saj do të bëhet me përparësi. Por pavarësisht masave të marra, deputetët e opozitës kanë pralajmëruar se do të vijnë aktet e mosbindjes civile në kuvend për të pamundsuar zhvillimin normal të seancave plenare deri në përmbushje të kërkesave që kanë për miratimin e komisioneve hetimore parlamentare sikundër rikompozimin e komisionit parlamentar të reformës zgjedhore. Partia Demokratike ka dorëzuar një amendament që kërkon të shtohet në projekt ligji në amnistisë penale. Alibeja i propozon që të përfitojnë liri edhe personat që janë ndalur gjatë protestave te Kastiri, Bregu i Lumit, protesta e studentëve kundër shembjes së teatrit apo edhe ajo e studentëve. Nga amnistia përfitojnë 700 të dënuar, ndërkohë që kanë kaluar në sit emra dhe kategoria e të dënuarve me burg të përjetshëm nuk përfiton. Dhe rreth 2500 persona që janë në shërbim pro, janë përjashtuar nga kjo amnisti, sigurisht veprat, personat e dënuar për vepra penale me rrezikshmëri të lartë shoqërore, janë vrasja, dhuna në familje. Drafti që shkoi në Komisionin e Ligjeve për shqyrtim vuri përballë ministri Manja me ligjvënësit, ku nuk munguan ata demokrat. Enkeleda Alibeja, që dorëzoi amendamentin në kuvend për amnistin, kërkoi nga ministri i Drejtësisë nëse në kategorinë e përfituesve do të jenë edhe ata persona të ndaluar në tubime politike. Afërsisht 100 persona të dënuar, kryesisht janë në shërbim prove. Amendamenti Alibeja i flet për persona të cilat kanë protestuar tek Kastiri, Bregu i Lumit apo studentët, si dhe kundër shëmbjes së teatrit. Përsa i takon personave të ndaluar në tubime të Partisë Demokratike me aleatët e saj apo ngjarje me impakt publik, Alibeja i sqaron për cilën periudhë bëhet fjalë. Personat e dënuar për veprat penale të parashikuar nga nenet 150, 151, 235, 236, 237 dhe 282 të kodit penal të kryera gjatë tubimeve ose protestave politike dhe qytetare të organizuara në periudhën 1 dhjetor 2018
31/12/2020 përjashtohen nga vuajtja e dënimit. Ligji për dhënien e amnistisë do të kalojë në Komisionin e Sigurisë, ndërkohë që kërkon 84 vota në Parlament dhe efektin e saj e jep 15 ditë pas botimit në fletore zyrtare. Sala Orkestrës së Radio-Televizionit Publik Shqiptar tashmë është rinovuar tërësisht, por duke ruajtur formën e saj unikale të dikushme. Nga sot ajo nuk do t'jetë më një sale thjesht provash, por do t'ofroj një shumë dojshmëri aktivitetesh muzikore, duke nisur nga koncertet live dhe deri tek regjistrimet përfshira ato vizive për t'u kthyer në një pasuri më shumë për Radio-Televizionin Shqiptar. Sa po futesh në hollin qendror të Radio-Televizionit Shqiptar, bie në sy me një herë, plakat originale të nxjerra nga mbulimi që u ishte bërë me plaka moderne dhe tashmë të restauruara, por edhe me një ndryqim simetrik mbi to, që të orientojnë drejt salës së Orkestrës Simfonike të Radio-Televizionit Shqiptar. Një ambient tërësisht i restauruar me kujdes dhe dashuri, pas një pune gjigante të realizuar për një stafi të përbërë për 10 personash. Ata kanë punuar me muaj të tërë, me konceptin, për të ruajtur të pandryshuar identitetin asaj sale, por për ta sjellë tashmë me shërbime multifunksionale. Unë jam shumë i gëzuar që më në fund kjo dëshirë imja e hershme, edhe me drejtorët para ardhës të institucionit, është mirë pritur, por për arsye financiare nuk ka gjetur dot zbatim. Fati e desh që drejtori i ri e mirë priti për sëri dhe gjeti dhe mundësim financiare për ta bërë këtë që po shikojmë sot. E pasur një vërsirësi të shkallës shumë të madhe, sepse kjo është një salë që është e bërë enkas për orkestrën. Sala e transformuar do të jetë shtëpia e re për të gjithë qytetarët fanatik të muzikës klasike, në të janë pjekur kushte për regjistrime televizive, që përkthehen në më shumë orë filmime për televizionin, por me ndihmën e teknologjisë, do të regjistrojnë qindra materiale e kolonat të ndryshme muzikore, për të pasuruar kështu fonotekën e radios. Kualiteti do të jetë shumë cilësor, pra në nivele të larta tingullore. Çka do të thotë që tingullimi i kësaj orkestre apo tingullimi i instrumentave do të jetë një pasuri e veçantë e arkivit të Radio-Televizionit Shqiptar. Stafi i Radio-Televizionit Publik ka nisur që tani përgatitjen për festivalin e ardhshëm të këngës. Salla e re do të jetë një vlerë e shtuar për t'i bërë ftesën artistëve të rinj të afirmuar e për t'i dhuruar publikut ne të paharrueshme. Orkestra Simfonike Radio-Televizionit Shqiptar konsiderohet si një diamant i rrallë për institucionin, por salla ku muzikantët bënin prova ishte lënë në arrest totale. Në një gjendje tërësisht të amortizuar, pasi prej vitesh nuk ishte vendor, duke mos kryer funksionet e duhura akustike dhe dekorative. Ishte kjo sala ku Orkestra Simfonike Radio-Televizionit Shqiptar, deri i kombit, zhvillonte provat prej dekadash të tëra. Koha kishte bërë të sajën dhe mungesa investimeve kishte filluar të linte gjurmë, që ndikonin jo pak në përditshmërinë dhe përgatitjet optimale të trupës orkestrore. Sala dikurshme ishte për të ardhur keq. Erdhi një moment para 5 vjetësh që hoqën sfungjerët ishin në këtë salë për akustikën dhe është turshme të thuhet, po ishin me krimba sfungjerët dhe të kuptosh që këta njerëz se Orkestra Simfonike punonin një salë të tillë mes papastërtisë. Niveli akustik, i domosdoshëm për muzikantin, linte shumë për të dëshiruar në salën e dikurshme të orkestrës, duke penguar shpesh herë instrumentistët të bënin atë që din të bëjnë më mirë, të luanin muzikë. Fillimisht kishin akustik shumë të mirë në kuptimin e disa sfungjerave që ishin. Ka pas disa sfungjera të cilët i përdorën për punën dëgjimit të muzikës. Që ndodhi nga sa ato konsumon, i hoqën. I hoqën dhe në momentin që u hoqën, unë këte ndjeva shumë si dirigjent që isha, sepse me kryoj shqetësim dëgjimi, jo vetëm mua, por edhe orkestrantëve. U dashka, dhe me thënë, kjo periudhë si duket ka kohën e vetë nga i herë gjërat bëhen aty kur nuk e mendon, që kanë kam dorë ka bukur dhe me këto dhamë padarë e shkëllqyrë, ka marri pamje komplet tjetër. Nga ana tjetër ndryqimi i zbet, pa mundëson të përdorimin e kamrave, dërsa mungese teknologjisë inovative për regjistrime,
kishin varfëruar fonotekën e radiotelevizionit, duke humbur kësisoj identitetin dhe arsyen e krijimit të kësaj orkestre, që për 62 vite me radh u ka dhuruar spektatorëve momente të magjishme nga krijimtaria klasike kombëtare dhe ndërkombëtare. Dhe Orkestra e Radio Televizionit Publik Shqiptar ishte shtëpia e mjaft artistëve të rinë dhe të afërmuar të shkolluar si brenda dhe jashtë vendit. Mosha e saj mbart në vetvete histori që kanë lënë gjurmë kudo në koncerte në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar, e duke rrëmbyer kështu zemrat e publikut sa herë që performon. Ky ishte një moment triumfi i një pune të gdhendur prej dekadash, të një trupe orkestrore të shkolluar brenda dhe jashtë vendit, që kalon gjurmë kudo ku kanë performuar. Orkestra Sifonike Radio Televizioni Shqiptar u themelua me 16 maj të vitit 1962 si një shtojtë e televizioni dhe si një vlerë për pasurimin aktivitetit të fonotekës, një trupë orkestrore e gashme për të kontribuar me një cilësi muzikore të pashoq. Disa muaj pas i formacioni orkestral u formua, u mbaj dhe koncerti i parë, ku dirigent ishte 17 vjeçari Ibrahim Madhi. Krijimi i këtij formacioni të madh muzikor sodhe një ndikim të jashtëzakonshëm, të ndjeshëm dhe të menjëhershëm në zhvillimin muzikor në të gjithë vendin, duke sjell hapa në zhvillimin e përgjithshëm kulturor. Një orkestër e cila u ngrit në vitet e okupacionit dhe që i shërbeu më shumë zhvillimit të muzikës tek ne. Dihet që atko mësimi i instrumenteve në Shqipëri ishte i reduktuar, kryesisht violina ishte instrumenti bazë, instrumenta të frymës e tjerë. Violoncelli ishte një instrument që nuk kishte nxënësa të edukuar në Shqipëri. Por duke qenë se ishin mjeshtra italianë që në atë kohë kishin ardhur dhe shërbenin edhe për regjistrimet ndryshme pranë Radio Tiranës, atje disa të ri, si Ymer Skënderi, Mateo Guralumi, Lektasi, studiuan instrumentin e violoncellit, janë instrumentistat e parë. Kontribut të çmuar për orkestrën ka dhënë dhe dirigenti e kompozitori i njohur Ferdinand Deda, me emrin e të cilit është pagzuar salla e provave. I biri, Elton Deda, e kujton kështu. Ferdi është ai që është, salla sigurisht që me merit mban emrin e babit, pasi babi këtu ka lënë gjithë gjurmën e tij, ka lënë djersën, ka lënë gjakun, ka lënë jetën e tij në këtë sallë. Dhe sigurisht, sa më tepër prestigjioze të jetë salla, sigurisht që aq më bukur është edhe për emrin e babit. Orkestra Sinfonike e Radio Televizionit njëkohësisht ka treguar nivelin e saj të lartë dhe në koncertet e dhëna jashtë vendit, ku është përballur me publik të huaj, të cilët e kanë duar trokitur gjatë, si në Turqi, Itali, Greqi, në konkurrim evropian të orkestrave sifonike organizuar në Maltëzi, pa përfshirë këtu edhe koncertet të dhëna në Prishtinë e më gjerë Kosovës, apo në Ohër të Maqedonisë, ku veçanërisht. Kritika muzikore ka vlerësuar lart nivelin interpretativ të saj. Numri i vdekjeve dhe invalidëve për shkak të aksidenteve rrugore po i ngjan çdo ditë më shumë një bilanc i lufte në rrugët e Shqipërisë. Vetëm fundjavën që lan pas spitalit traumës në mesin e 250 urgjencave në 24 orë ka kryer 40 ndërhyrje kirurgjikale tek të aksidentuarit në rrugë, 5 nga të cilët janë në rrezik për jetën, ndërsa 10 prej tyre do të mbeten invalidë. Fundjava që lan pas i ngjau një bilanc i lufte për sa i përket aksidenteve rrugore. Në urgjencën e traumës u regjistruan 250 raste, 40 prej të cilave ishin shtrime për shkak të aksidenteve rrugore. 10 persona mbetën invalidë të përhershëm. Kirurgët ortoped janë të shokuar me numrin e lartë të rinjve që po përfshihen në aksidente. Ka qenë një fundjavë të mëshme me shumë aksidente, në disa akse ndryshme rrugore në Shqipëri, ku kanë dominuar subjekte ri, me disa fraktura, trauma koke, fraktura të ansive, dhënë që janë dëmtime që lejnë invaliditet të përhershëm, le të themi, ke pacientët. Pak në ditë ashtu nga pas 250 raste. 250 raste janë ashtu 40 pacientë. Nuk ka në spital tjetër që të bëjë këtë lloj puni që bëhet në spitalin e traumës, thonë me kaq raste sa na vini.
Duke qenë politrauma për shkak të përplasjes me energji shumë të madhe, disa prej tyre arrin të shpëtojnë, por mbeten invalid. Nga 40 shtruar, 5 janë në gjendje reanimacioni, që do më thonë rrezikojnë dhe jetën, që do thotë edhe mund të vdesin, sepse janë akoma në gjendje reanimacioni, të intubuar, që ndiqen nga mjekët reanimator. Ato ne nuk dimë si do kalojnë, do kalojnë, po 10 raste të paktën, nga këto 40 janë pacient me fraktura përreth kyçeve, përreth artikulacionit, të cilat edhe kur i operojnë perfekt, gjithmonë do lejnë pasojë, që do të bëjnë artroz, në fillëdhime mas 2 ose 5 vitesh, pra një invaliditet i parëshëm. Shkaku kryesor mbetet shpejtësia dhe parakalimet e gabuara në rrugët interurbane, si dhe përdorimi i lëndëve narkotika. Infrastruktura, shpejtësia e lartë, deja, po e vërtetë është që ne këtu shohim fundin, domethënë. Mjekët u bëjnë thirrje drejtuesve të automjeteve të mendojnë pasojat fatale të një përplasje kur janë në timon, pasi rrugët tona po lahen me gjak çdo ditë. Tirana u shpall kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogu 2025. Detajet e sled kronika. Tirana shpallu zyrtarisht kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogu 2025. Me këtë rast, Bashkia e Tiranës ka organizuar një aktivitet festiv me pjesëmarrje në përfaqësuesve të artit dhe të kulturës. Unë besoj që për gjithë ata që thonë ky vend nuk bëhet, ky vend është i mallkuar, s'bëhet Shqipëria me shqiptarët, ne jemi kryeqyteti europian i rinisë, ne jemi kryeqyteti europian i sportit, ne jemi sot kryeqyteti mesdhetar i kulturës, ne jemi. Kjo do thotë që nëse ne ndajmë mendin që do ta bëjmë, kjo bëhet. Nëse ndajmë mendin që do krijojmë, kjo do ketë sukses. E nëse do ndajmë mendin që ne do bashkëpunojmë, i gjithë qyteti do gjallërohet nga një energji e jashtëzakonshme. Natyrisht më bëhet shumë qefi që jeni ju, kjo tregon që bashkia është një gjenerator i një lëvizje artistike, kulturore. Kemi mundësinë që ta rrezatojmë këtë përjashtë nesh, të jemi një kryeqëndër për kulturën dhe për dialogun, për gjithë mesdheun. Kjo është padyshimi trajektorë jashtëzakonshme që na jep mundësinë që secili prej nesh të ketë një moment krenarie. Viti 2024 do të jetë përgatitor, sipas kryebashkiakut Veliaj, Tirana duhet shërbejë si një ure mesdheut, ndërsa tha se ka ardhur koha për të kthyer bienalen e kryeqytetit. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gjergj Sejko tha se ekonomia shqiptare do të vijojë rritjen e nxitur nga zgjerimi më tejshëm i konsumit, investimeve, si dhe të eksportit të shërbimeve. Të dhënat e disponuara sugjerojnë se rritja ekonomike. Në një komunikim për mediat, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gjergj Sejko prezantoi vendimarrjet e fundit të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë mbi politikën monetare. Në fjalën e tij, Sejko konstatoi një rënje të presioneve të brendshme inflacioniste. Inflacioni i çmimeve të konsumit shënoi nivelin mesatar prej 3.9% në tremujorin e katërt, duke shënuar një rënje të lehtë kundrejt tremujorit paraardhës. Në aspektin makroekonomik, rënja e inflacionit gjatë tremujorit katërt pasqyroi rënjen e presioneve të brendshme inflacioniste. Sejko bëri të ditur se Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë ka vendosur që të mbajë të pandryshuar normën e interesit të lekut në 3.25%. Të mbajtë të pandryshuar normën e interesit të kredisë një ditore në nivelin e 4.25%, si dhe të mbajtë të pandryshuar normën e interesit të depozitës një ditore në nivelin e 2.25%. Për guvernatorin Sejko, ekonomia shqiptare do të vijojë rritjen e nxitur nga zgjerimi i mtejshëm i konsumit, investimeve dhe eksportit të shërbimeve, ndërkohë që qëndrimi aktual i politikës monetare është konsistent me pritjet tona të skenarit bazë. Politikani serb Nikola Sadulović, i cili u dhunua pas omazheve që bëri në varrezat e Jasharëve në Prekaz, foli ekskluzivisht për emisionin një shqiptare në Radio Televizionin Shqiptar. Ai deklaroi se gjithçka ndodhi me miratimin e presidentit serb Aleksandar Vučić, madje shkoi edhe më tej, kur tha se sa kohë që ai do të jetë president, nuk do të ketë paqe me shqiptarëve dhe serbëve. Nikola Sandulović, politikani serb që u dhënua në Serbi pas homazheve që bëri në varrezat e familjes Jašari në Prekaz, thotë se sa kohë që presidenti i vendit të tij të jetë Aleksandar Vučić, nuk do të ketë paqe mes shqiptarëve dhe serbëve. Këtë deklaratë ai e bëri ekskluzivisht për emisionin një shqiptare në Radio Televizionin Shqiptar. Nuk do ketë një kohë dhe një
një marrëdhënie dhe një paqe mes shqiptarëve dhe serbëve për sa kohë të jetë Aleksandar Vučić në krye të kësaj. Po mendohem gjithçka të bëjë që dali gjallë nga gjithë ky terror nga ana e Vučić. Sandulović tha se gjatmarrjes në pyetje, sapo u kthye nga Kosova, e kanë dhunuar dhe pyetur rreth marrëdhënieve të tij me kryeministrin apo presidenten e Kosovës. Pas pyetjes të tipit për lidhje me Albin Kurtin, me presidenten e Kosovës Osmanin, kam pas sharje të ndryshme nga ana atyre, kam pas sharje të nga më të rëndat në lidhje me shqiptarët. Kjo nuk mund të jetë pa ndonjë urdhër të Aleksandar Vučić ose pa ndonjë direktiv të tij. Politikan i opozitarë serb u rra brutalisht nga shërbimi sekret serb, ndërsa pjesë mori edhe Milan Radojičić, ish nën kryetari listës serbe dhe organizuesi i sulmit terrorist në Banjsk. Sandulović e ka quajtur presidentin serb Aleksandar Vučić kriminal lufte dhe i ka thënë që para se të shkojë në Kosovë, duhet të kërkojë falje dhe ta pranojë krimin e kryer në Reçak. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaroi se dinari serb nuk është ndaluar në Kosovë, por euro është moneda e lishme që përdoret në vendin që drejton. Në një intervistë për AFP, Kurti shpreson që viti 2024 do të jetë viti normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha të mërkurën se dinari serb nuk është zyrtarisht ndaluar në Kosovë, por theksoi se vetëm euro është mjet ligjor për transaksionet tregtare. Kurti teksa foli për agjencinë e lajmeve AFP, këmënguli se serbet e Kosovës nuk do të ndëshkohen për mbajtjen e valutës. Ne nuk po e ndalojmë dinarin serb. Njerëzit mund të kenë dinar serb, por mjeti vetëm i pagesës është euro. Nuk është qëllimi ynë as të ndëshkojmë dikë dhe as të befasojmë qytetarët. Por të lehtësuar rregulloren e re, e cila do të lejonte komunikim të mëtejshëm dhe kohë për të zgjidhur këtë çështje. Deklaratat e tij erdhën pasi Serbia akuzoi qeverinë e Kosovës për bllokimin fizik të një dërgese dinarsh në kufi të mërkurën. Sa i përket marrëdhënieve mes dy vendeve, Kurti tha se synonte që këtë vit të normalizonte marrëdhëniet pas bisedimeve të ngecura për këtë çështje mes dy palëve. Normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë uroj për këtë vit, për vitin 2024 dhe në vitet dhe dekadat e ardhshme, dua të dal fitimtar në çështjet si pabarazia sociale, ndryshimet klimatike dhe kërcënimet e sigurisë. Kosova dhe Serbia prej kohësh kanë nisur bisedimet me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian dhe mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku kërkohet zbatimi i të gjitha marrëveshjeve të dakordësuara. Afro 6.5 milionë azerbajxhanas i drejtojnë qendrave të votimit për zgjedhjet presidenciale. Votimi zhvillohet në 6537 qendra votimi. Zgjedhjet në Azerbajxhan po i ndjek edhe një ekip i Radio Televizionit Shqiptar. Në Azerbajxhan po mbahen sot zgjedhjet e parakohshme presidenciale, të thirrura në dhjetor të 2023 me dekret të presidentit Ilham Aliyev, i cili është në garë me 6 kandidatë të tjerë. Këto zgjedhje konsiderohen të rëndësishme për Azerbajxhanin pasi ka marrë nën kontroll edhe rajonin e Nagorno-Karabakut, ku do të votohet për herë të parë, sipas autoriteteve azerbajxhanase. Këto konsiderohen zgjedhjet e fitores. Numri i regjistruar i zgjedhësve është afërsisht 6.5 milion. Votimi zhvillohet në 6537 qendra votimi në 125 zona zgjedhore, duke përfshirë 6319 qendra votimi të përhershme dhe 218 qendra votimi të vendosura në ambasadat e Azerbajxhanit, konsulatat e përgjithshme dhe përfaqësitë e përhershme jashtë vendit, njësitë ushtarake, objektet mjekësore në sanatoriume, si dhe në anije që lundrojnë nën flamurin kombëtar të vendit, në detin Kaspik dhe në ujrat ndërkombëtare. Po ashtu në proces është përfshirë edhe një numër i madh vëzhguesish lokal dhe ndërkombëtar. Rreth 89.000 vëzhgues lokal po monitorojnë procesin bashkë me 790 vëzhgues ndërkombëtar nga 72 organizata ndërkombëtare. Ngjarja po ndiqet edhe nga mediat e huaja si në Baku, ashtu edhe në qytetet kryesore të Nagorno-Karabakut, nga ku po raportojnë mbi 200 përfaqësues të medias nga 109 shtete të botës. Aktualisht, numri i regjistruar i zgjedhësve në rajonin e Nagorno-Karabak është rreth 23.000, teksa vijojnë përpjekjet për të rimëkëmbur rajonin pas konfliktit 30 vjeçar. Qeveria e Azerbajxhanit po nxit kthimin atje të familjeve të larguara gjatë viteve të konfliktit. Nga ana tjetër, autoritetet në Baku shprehen shpresë plot për arritjen e një marrëveshje e paqe me Armeninë. Këtu kemi mbritur në mbyllje të revistës televizive. Faleminderit që qëndruat me ne bashkë. Natën e mirë.